Kur bëhet fjalë për sigurinë dhe funksionimin normal të automjetit tuaj, zgjidhni profesionalizmin dhe përvojën europiane. Auto Garage Zanaj vjen në Vlorë me standardet e një servisi modern, falë eksperiencës së drejtuesit të tij, Mario Zanaj, vlonjat i suksesshëm dhe ish drejtues i një prej koncesionarëve të Fiatit në Itali. Me teknologjinë më të avancuar, Auto Garage Zanaj ofron zvendësim të filtrit partikolar, zvendësim të katalizatorit, diagnostikim të avancuar me kompjuter Texa, programim ECU dhe programime të specializuara si DPF dhe EGR off, si dhe fshirje të gabimeve elektronike, riparime mekanike dhe elektroaut, vajra dhe filtra cilësor të importuar nga Italia, riparim dhe mbushje me gaz të sistemit të kondicionimit për çdo lloj automjeti, profesionalizëm, teknologji moderne dhe shërbim i garantuar, gjithçka në një adresë të vetme. Auto Garage Zanaj ju pret pranë stacionit të trenit Vlorë. Kujdesi europian që meriton automjeti juaj.